shohem se çka ka të ri nga ajo. Përshëndetje Besjan. Mirëmëngjesi për juve në studio dhe gjithë shikuesit tanë të cilët janë duke na ndjekur tani. Siç e dini, disa ditë më parë kolegu im Fiti Majkovci ka qenë në një intervistë me organizatën INPO ku ka folur për monitorimin e komunave sipas tyre dhe si ka shkuar ato. Kështu që sot do të flasim më saktësisht për komunën e Ferizajt, por edhe për komunat të tjera, bashkë me drejtorin ekzekutiv të Avonetit, i cili është Kenan Gashi. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që na pranuat. Mirëmëngjesi Misjë, faleminderit shumë për ftesën. Atëherë Kenan, ju gjatë tërë kësaj kohe keni monitoruar pos komunën e Ferizajt, po ashtu dhe disa komunat të tjera. Na tregoni se si kanë qenë ato karshi pandemi, se si kanë qenë do të thotë me masat, ai kanë respektuar apo jo? Ju e dini shumë mirë që tash disa muaj Kosova është ballavaçuar me një krizë domthonë globale që është COVID-19 dhe për fat të keq ne jemi ballavaçuar si qytetarët ashtu edhe institucione me probleme të shumta, por zbatimi edhe veprimit ka shumë mosav që është marrën edhe në nivel vendi, por edhe natyrisht edhe nëpërmjet çdo vendimi që kanë nxjerr komunat, këtë rast kanë pas dilema dhe shqetësime të ndryshme rreth zbatimit të tyre. Ju e dini shumë mirë që qeveria kur të pa nxjerr një vendim që të ketë karantinë shumica e fshatrave dhe komunave, po të njëjtë kohë edhe të disa veprime me kufizime të shumta, duke i kufizuar edhe bizneset por edhe qytetarët. Ne në atë kohë patëm dhëmë vërejtjet tona dhe sugjerime që është shkelje drejtat njeriut dhe është kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, sepse nuk kemi ligj që përcakton një gjë të tillë. Shumica e komunave preshin në kodër të kompetencat e tyre me ligjet në fuqi, me ligjeve të qeverisë lokale, ju dhon shumë mundësi që bizneset të funksionojnë nëpërmjet lëvizshmërisë të tyre apo të mos ushtrimit të funksionit. Por natyrisht disa prej komunave kanë qenë më të zbatueshme në karshi mosav, marrjen e mosav, zbatimin e tyre. Për shembull komuna e Ferizajt prej komunave para që kanë filluar zbatimin e mosav, po të njëjtë kohë duke zhvilluar edhe aktivitete tjera me dezinfektues dhe forma të tjera, por që në fakt ka qenë komuna e Vitinës dhe kështu me radhë domthonë ka qenë prej komunave që janë theksuar, domthonë prej komunës për regionit Ferizajt, Gjiloni dhe Prizreni që kanë qenë prej komunave më të mira. Ashtu ka qenë edhe por për fat të keq është ballavaçuar me probleme të shumta, sidomos në kufizimin, mos funksionalizimin, mos hipjen e mundësisë fermerëve për zhvilluar aktivitete bujqësore, dhe kjo ka shkaktuar probleme dhe ka rrezikuar jetën e tyre, zhvillimin e tyre, dhe kjo i ka rënë kundërshtim me atë që është në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pas nxjerrjes së aktvendimit të gjykatës kushtetuese ka dhënë natyrë se çfarë natyrë dhe çfarë mundësi mund të bën. Ju e dini mirë shumë që edhe qeveria Hoti edhe qeveria Kurti 2 tashmë kanë pas disa prej vendimeve që disa prej tyre kanë sistemuar format të tyre të qeverisës. Tash zotri Kurti ka nxjerrë një vendim për policore që për Avoneti konsiderohet që është shkelje e rëndë e drejtat njerit, kur deri në ora 22 kemi vullnetari aktive dhe pas orës 22:30 kemi orë policore në kundërshtim me arsyetimit me të cilën kushtetuta i ka dhënë të drejtën me ligj që duhet një arsyetim i fortë për me bind apo më kanë i kuptueshme kufizimi i drejtat njeriut. Po ashtu edhe kemi parë që nëpër institucione shpesh flitet për ndëshkimet që u bën qytetarët kur vetë institucionet kanë qenë burim i infeksionit. Domthonë vetë institucionet nuk kanë bën një gjë të tillë në karshe përmirësimit të jetës së qytetarëve, por për fat të keq janë dëshkuar qytetarët, sidomos me mos respektimin ose vendosin. Dhe natyrisht si ne qytetarë ose si organizatë qeveritare kemi shprehur shqetësimin që nëpër institucione duhet të rritet përgjegjësia dhe kapacitetet e dezinfektuesve, por edhe në të njëjtën kohë bëhet edhe parandalimi mënyrë direkte kur dihen që burimi i infeksionit në një periudhë kanë qenë vetë institucionet të Republikës së Kosovës. Qytetarët nga mendimi jonë dhe konstatimi jonë konsiderojmë që kanë qenë më të edukuar se sa vetë institucionet në raport me shpërndarjen apo rritjen e infeksionit të virusit COVID-19. Po sipas asaj që ju e keni parë, si ka ndikuar ndoshta kjo pandemi dhe masat e qeverisë që janë marrë në komunën e Ferizajt? Si thash edhe më herët, disa prej vendime dhe mosat që janë marrë nuk janë harmoni me gjendjen faktike dhe reale. Nëse ne e kufizojmë një lëvizje të lirë qytetarëve, atëherë kemi kufizim direkt. Bota ka funksionuar në forma të ndryshme, apo shtetet të ndryshme të botës kanë funksionuar me forma tjera të mosave, duke ndaluar një
ndonjë lloj të biznesit, po jo të bëhet parandalimi siç është bërë në Kosovë. Pandemia ka shkaktuar probleme të jashtëzakonshme në Ferizaj, duke filluar nga biznesi, përderisa Ferizaj njihet si lokalitet me hoteleri të zhvilluar dhe me aspekt turistik, por këtë rast ne kemi penguar për shkak që kemi bën ndalimin. Domthonë këtë rast vendimi i qeverisë ka ndëshkuar qytetin e Ferizaj përderisa ne shihemi që kemi tyra, kemi biznese të shumta dhe kjo mos e ka ndëshkuar komunën e Ferizajt pak më theksuar në nivel vendit, karshi asaj të Fushë-Kosovës dhe Prishtinës. Por rastet e tilla ka shkaktuar probleme në zhvillimin e qytetarëve, domthonë të hyrat tek qytetarët, sepse dihet që të hyrat në Ferizaj janë nga burime të ndryshme edhe nga bizneset, por edhe nga bizneset që zhvillojnë me raportet ndërkombëtare apo çish bën shkëmbimin e modrave. Kjo ka shkaktuar probleme serioze, sidomos qytetit të Ferizajit dhe mosat në këtë rast nuk janë të përshtatshme me gjendjen faktike me të cilën e ka Ferizaji, që këtë mënyrë është dëshkuar edhe qytetari, por edhe vetë hyrat e komunës. E përmendet që ndikimi posaçërisht ka qenë në sektorin e ekonomisë, mirë po a ka pasur mundësi që komuna Ferizaj ndoshta që të ndihmoj vetë gastronomët, pasi që disa komuna tashmë kanë bërë vetë këtë iniciativë me buxhetin e tyre që kanë pasur komunal. A e ka pasur këtë kapacitet edhe komuna e Ferizajt? Ju e keni vërtetur që në mbledhjen e fundit vetëm Kuvendi i komunës ka nxjerrë disa vendime për mbështetjen e disa bizneseve dhe për fat të mirë është mbështetur dhe është përkrahur nga gjithë anëtarët e kuvendit, çka shumë e rëndësishme për qytetarët e Ferizajt, por siç dihet që numri i madh i hotelerive dhe kafeterive nuk ka qenë përballueshëm për buxhetin e komunës Ferizajt, sepse është një numër i madh i bizneseve që ekzistojnë në fushën e hotelerias. Dhe besoj që vetë komuna këtë buxhet që ka milion nuk mund ta mbuloj atë kapacitet me të cilën ka shkaktuar dëme mosat e Covidit për hotelerinë. Por çka shumë e rëndësishme që kryetari shpeshherë ka gjetë mirëkuptim mes komunitetit të hotelerive gastronomëve dhe vetë institucionit duke komunikuar dhe duke krijuar një bashkëbisedim që me kriju kushtet. Por kompenzimi direkt i tyre nuk ka treguar ndonjë mundësi apo hapësirë që mund ta mbuloj financiarisht ndonjë kompenzim hotelerisë. Po ndryshe do të ishte mirë një gjë e tillë, por siç dihet nuk mund ta mbuloj sepse kemi një numër të madh të hotelerive. Përgjatë kësaj koha mendoni që ka qenë transparente komuna Ferizajt karshi mediave, po ashtu edhe të organizatave jo qeveritare? Ne nga ditët e para të fillimit të pandemisë ne kemi kontaktuar institucionet e Republikës Kosovës, në këtë rast edhe kryetarin e komunës, duke mos e përjashtuar asnjë mekanizëm apo asnjë hall sinxherore të institucioneve, ku i kemi kërkuar që të jenë më transparent dhe komunikues mes qytetarëve, media dhe organizatave qeveritare. Për fat të mirë, nga ditët e para kryetari i komunës dhe institucionet tjera kanë qenë bashkëpunues me gjithë mekanizmin që i përmenëm ne. Në këtë rast vetë komunikimi ju e keni vërejtur, ndoshta besoj edhe si medium që në çdo aktivitet që është zhvilluar në Ferizaj ka qenë mediumet lokale, por edhe ato qendrore, duke komunikuar dhe informuar qytetarët për gjendjen reale faktike që ka ndodhur jo vetëm në sektorin e shëndetësisë, por në gjithë mekanizmin që është në komunën e Ferizajt, që ka shumë e rëndësishme që ne kemi kërkuar edhe angazhim tonë në pjesë të aktivitetet që mund t'i dalmin në ndihmë aktivistat e tonë. Për fat të mirë ne kemi luajtur rolin tonë në aktivitetet humanitare, po në organizim të forma të ndryshme. Besoj që e keni vërtetur që Kosova ka qenë në një krizë për mbështetjen e oksigjenit, sidomos për institucionet shëndetësore. Ju besoj që jeni në ndjeni që me iniciativën e kryetarit të komunës shpeshherë janë mbështetur spitalet, që nuk është në domenin e komunës, dhe është mbështetur në mënyrë direkte aktivitetit e tyre shëndetësore, që rolin i komunikimit me kryetarin e komunës dhe institucionet shëndetësore shpeshherë kanë qenë promotor kryesor në moskrimin e një krize për fushën e oksigjenit, që për fat të mirë roli i tij e ka luajtur si udhëheqës i institucionit, por këtë rast e ka luajtur rolin më shumë se sa një kryetar, duke komunikuar me biznesin. Për fat, edhe pse s'kan punuar biznesin atko hotelerit apo institucione ndërmarrje tjera, komuna apo këtë rast kryetari i komunës ka bërë kërkesë dhe ka kërkuar mbështetje që mbështetje me oksigjen. Për fat mirë, kjo është përkrahur edhe vetë nga kryetari nga bizneset, kur s'kemi pas problem në raste të tilla. Çka shumë e rëndësishme të theksojmë që çdo herë komunikimi mes
përfaqësues të institucionit në këtë periudhë kanë qenë direkt komunikues me organizatat qeveritare dhe me media, që dua t'i falenderoj në këtë rast këto udhëhec, domthonë prej spitalit, QKMF dhe zyrtarët e institucionit të Republikës Kosovës, policien edhe komunën, që e kanë rrit një mundësi që jenë transparent dhe të informuar qytetarët. Natyrisht e ka lecuar edhe mundësinë e komunikimit me bashkitë lokale, që ka qenë një prej motorëve kryesorë, një prej mundësive që me ditë gjendjen faktike në çdo bashki lokale. Drejko, atëherë të falenderoj shumë për gjitha këto informata që i ndat me neve dhe që patët kohë të jeni bashkë në këtë intervistë. Faleminderit shumë për juve dhe ishte kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit shumë. Ne me kaq edhe po e përfundojmë bisedën këto, kështu që e kalojmë linjën në studio.